E shikun pjesën e parë, ku ishte pjesa bashkë me Ledrin, por në anën tjetër edhe bloku në partë marketingut, kur jemi të marketingu, unë duhet pa tjetër një falendirim shumë të madhë për Obi Center dhe Obi me gjitha produktet vendore. Kafën e kom përgadit, por duke më saru Tangon, që është bashkë pjesë imja, dogadan qajin, i cili është qaj dietal, por në anën tjetër nuk ka vetëm dietal, por ka edhe me gjitha shije tjera, është bini për kuzhinën, për komoditet, për gjithë shka që ka jo për emisionin i kafe me Labin, Orsin, që janë gjitha produkte që pa, bot pastrimi, e si domethënë që mundet me pastru kuzhinën shumë mirë, perfect, është sidomos për makinën e larjes, detergjenti i cili shkelqen gjitha, Melodia PX-in si gjithmonë si zakonisht për veshjet e mia, për me shku, nuk e kam larg studios, gjithçka që u punu me dru, për shembull, këto dru të cilat i kam unë pjesë edhe studios këtu, është kompania Iliri, është tek rrethi këtu, më mirë thëm Dragodan, tek rrethi për magistralin për Prishtinë. Shkoni, ndoqit kul me qit, ndoqit dishtë shka do që dëni, do më tonë e keni. Por, për mbaj telefonin gjithmonë pra në vetës, sepse më duhet për t'i marë musafirt në telefon, për postu fotot cilat për i bën Albi gjatë gjithë kohës, sepse kam 4G me valen dhe post telefonin e Kosovës. Por, e rëndësishmja kjo kafe është sot, se ta në këto momente ndryshta shikuesit mundër me vrejt, që para se me thonë, sidomos me prezentu musafirin, unë kam një knaqësi të veçantë dhe kam një respekt shumë të madhë, e mbi gjitha e kam një mik shumë për zemër, po edhe është një këngëtar që nuk ka shqiptar ku që nuk e dënë edhe nuk e qmanë edhe nuk e respektanë. Për shkak se me plët kuprimin e fjales është këngëtar. Po, pak është këngëtar, më tonë. Artist vla, Sinan Vla Salehu, kam knaqësinë, dhe respektin e madhë që të kam në studion e emisionit një kafe me Labin. E ashtë ma tepër që periudhën e fundit ku nuk kilon kuj zemrën për jathë. Zemrën kuj s'kilon për jathë. Apple telefonin harrove me reklamove, bon Steve Jobs. Do të thonë që krejtë reklamove. Po s'ka jetë pa reklama më la. Definitivisht më s'na la është zoti pa njerës cilët janë pjesë pandashme. Do t'mi fandiru këtë këtyne njerës dhe këtë me këto produkte cilët japin mundësin për me po emisione si emisione jutë, me uqu emisione të shpet, se njerës një shojnë vetë gjonat e mira, nuk i dim problemet dhere sa dhere të emisione. Cilat gënë dhere të emisione. Unë për të, ashtu si së mundë, dhe më thonë, falim dhere gjithmonë njerësve cilë bashkëpunoj me ta edhe cilë janë pjesë e imja, në anën tjetër, për pos këtëne produkteve, për pos bizneseve dhe firmave cilat janë bashkë me mu, janë edhe shumë të rëndësishëm ata njerës cilët i ke meqë dhe i ke njerës cilët i dojnë. Konkretisht fjalla për ju, për në anën tjetër duke më saharu që asë njere për mbrapa juve, për me pos një sukses edhe një bagaj shumë të malë që e ka Sinani, që ndrojnë edhe ata njerës cilët ja bojnë kankte dhe ja bojnë produktin. Do dhona jo është sukur paramendoni mos me pos dëshiren edhe kamermonat këtu që jo, mos me pos dëshiren për me bo emisionin, nuk ish me gjenë emisionin shikun, pas i dashon ashtu, dhe më dhëmë, me pos një dashoni kompletume në paketet gjithë stafit punuse, edhe ata që shihen dhe ata që nuk shihen televizion. Dhe më dhëmë, kjo është një punë shumë e rëndë, gjithashtu këthejem të kongët, për shumë, gjithë më dhëmë, bashkëpunimi tre shpirtave, kompozitorit të këshkrusit, aranjëri, këtë tre shpirtat dhëtë me u bo një venë për me pru një kongë, për me mujtë me aqëllu. Dhe pëdhonë, me shumë shtirë është një njerë, vetë që kena me vdekla, kur që ditën, këtë botë, veç në alë, kur shkojë këtu, në alë. Për ndryshe e këto, pa bashkëpunëtorë të mirë, nuk do të ishim. Po menej, që se flasim për kongën që e fure ma herët, është bashkëpunimi verifikum me Ilir Bironin, po asë fatë që gjithmonë, unë e di dhe i falenderojmë i Lirit që gjithmonë bënë edhe përzgjedhjen kër i bënë kongët, i bënë pak ma ndryshe, për shkak se njihemi ma mirë. Jo pse s'punon për tjertë, se nuk është, i Lirit është një artisti madhë i cili nuk din, edhe me dorë s'din me bënë ndamjen. Ndamjen, po ndamjen. Për shkak të punës, e ka punë dhe e punon mas mirë. Në vëdhënë, kjo është krejt që ajo, kjo është pak fati, po edhe bashkëpunimi për rreth. Pa bashkëpunëtor je fështirë.
është shumë interesant që unë thash, nuk kalon kush më randa 24 orve, pa e bo share, pa e komentu, pa e ndëgju, besav, edhe tu e ndëgju, lët pa i shku. Dhe më thonë, ideja fenomenale që s'o prek as një herë, dhe më thonë, mos e shpësit një shpinë e babes. Ajo është... Labi, kjo është dhe në moment, ta kom thonë si me që jemi që ndëgjojmë edhe mas kamerave, ta kom thonë që është momenti ku edhe ku më kanë shkullat, dhe më thonë, tu këndu kjo është për qëto është, ti kur arrin me shqit qatë emocion, jo me shqit kuptimin, po me transmitu te publiku, atër puna o kry, se ti i sinqirë, në po, ajo është, se është, i lirit din mi prej temat për cilat shumë rol njërë, kjo është sukur, kur e ledzon i liber, ti thu po, edhe unë, po se ke shkru ti, ti e din që është, këtë njërë e rrëth ti, po se ke shkru ti. Edhe kjo, i lirit prej kato tema, edhe kjo është një tem, se mund është me përkthy dhe politikisht, që se dënë. Po, shqitët Kosova, nuk shqitët Tuha, babës, nuk shqitët, ajo ka një... O shumë gjanë. Do me thonë... Ma shumë më më bënë... Se zakonisht kongët bëhëm për nonën. Po, kryesisht janë. Kryesisht janë. Edhe unë vuj me pos një kongët birë për nonën, se nonë është qaqë që shajtë, qaqë sa që... Shkri me të në botë që në shkru, gjithmonë thupë, puh! Po më ngonë dhe qka, dhepse ka kongë të mërkullushme, e tekstet mërkullushme. Mirë po për, kur thuet, bile këta t'jugu t'i thojnë më më dhe edhe atë dhe. Pa. Dhe me thonë... Endajnë. Endajnë. Për mi u kushtu, baba është një synenim i gjithë shkafit. Dhe me thonë, më stashti, po edhe të shtast është kujdestari i familjes. I familjes. Edhe kështu që gjithmonë, në gjdo veprim të njeriut, mështetja ma e mirë është baba, kur tep mështetjen, pa mërë parasyshë në qëfar profesion i futë është ti. Që se ki mështetjen prej babës, ti ki një stimulim dhe ti jep një shpirë dhe ti thu, unë e mëj, se kom brapa babën edhe. Do me thonë, në që se, për që i ka prek, po pse po vlasë shumë, për arsye se cili njeri mund me gjithë vetën. Edhe, u ktheva të femnat, për arsye se dhe femnat më kanë shkru disa në... Se më Facebook s'kam, nuk kam Facebook, s'kam Facebook, s'kam Facebook. Po, mirë që po e tush, s'kam Facebook, s'kam Facebook. Nuk kam atë Facebook. Unë e kam vesh një Instagram, official, edhe nuk kam tjera. Po. Ju kërkoj falje për sjeldjen e njerëzve njërë të keqë, se janë sjeldjen, edhe po silën, edhe me siguri do të silën. Ju kërkoj falje gjitha ty një njerëzve cilët në mënyrën sidomos mënyrën e vrazhte, e mënyrën të pa edukat të komunikimit. Edhe nuk më me kuptu vjedhja e personalitetit dikujt, nuk e di ku knasia, me më vra që të arsdi, qysh më është për problemën dikujt, me më vra zdi, nuk e di ku knasia. Da më thonë, e për këtë në të Instagrami ku kanë shkru edhe, kanë shkru dhe femnat, dhe më thonë. Dhe më thonë, është dhimbje edhe për femnat, edhe për moshkët, se synonim, shpia është synonim i shtetit, i familjes, i gjithë shkafit, kur shqitet një shpi, shqitet andra, shqitet fëminia, shqitet në gjithë sen. Unë e di që njerëz kanë pas nevoja dhe të tilë nevojat ndryshme. Unë e kuptaj mirë, por kjo që se morët, si në general, atëherë është një tem që seriosisht i falenderojmë Ilir Beronit që i karon mend për këtë kongë edhe për këtë bashkëpunim. Sina, në përmendi Instagramin, në përmendi ata cilë t'jenë të ti. Unë e posa qërisht ta një këto moment e hynat e Instagramin jëtë. Edhe hynat e Instagramin jëtë, ku fakt unë për... Kjo është Instagrami që me ditë më tonë edhe shikuesit. Edhe unë e postova pakës më parë fotën bashkë me Sinanin që pas pak do t'jemi në studio, ku edhe unë e kom bo tag fotën bashkë, edhe ju keni mundësi dhe më tonë të kjo Instagram mu informu gjithë shka sa i përket Sinanit. Po, nuk muj me anashkalu se përmende. Sëtë ndëgjova për herë të parë dhe shumë më ka prek në shpirt. E kisha babën dërë kohën para syve. Shumë muzik e tekst preks. Veç halal qoft e ishala gjithmon të prinë e mbara. Kjo është
sinavere, për ndryshe femën është që t'ka shtu. Për pikrisht dhe më tonë, unë hyna tek Instagrami jote dhe mi lexuh disa prej komenteve dhe më tonë pikrisht që i kanë shkru. Suksese i mrekullueshëm gjithmonë me këngë të qelluara me tekst të veçantë. Domethënë nuk ka gjë më të mirë Urimo King, je papa. A dhe çish është lap? Lap kjo është kjo. Kjo është edhe fat, domethënë përveç punës normalisht. Ky është fat njeriu këngëtorëve. Cilë do këngëtor ta kish pas fat me pas këtë këngë? Po. Absolutisht. Na kem pas fat që mënyra interpretimit dhe domethënë kanë qenë emra production, emra i cili edhe ka qenë më interesuar se të gjithë tjerët. I falenderoj Gilin, Ilirin, se ta këtë ankon kanë qenë aty prezent, Vjosa Haxhiu, Teuta, gruja jam, domethënë edhe ato domethënë gjatë këndimit kur kanë filluar me këtu ato ja kanë nisë me shajt. Për arsye se prapë thash kjo është një temë që gjithë e kemi pasë për para e nuk e ka thonë kërkush. Dhe më tonë, këtu është aftësia edhe madhësia i lirit për më morë me temat të paprekshme. Edhe është guxim. A po. Absolutisht është guxim. Është guxim edhe është thik me dytyja. Thik me dytyja, gjithë se nuk i din të mëndë dhe në definitivisht edhe qysh pritet. Po mbi gjitha, sa të bënd të lungë tërë kur ishe kolekt, kur ishe njerës dhe më tonë që automatikisht e shpëndon me njere. Ajo është knatësia ma e madhe. Konga e mirë nuk është e bome për personin, konga e mirë është për krejt neve. Qëfëse e bënë cilë do kanktar një hit, na ka pasunun neve reportorin për flasë për kanktar të live. E pasunun se ti e fut në programin të një kong të mirë, cilë da të shofë të ja. Dhe më tonë, kjo është pasuni. Pasunohet opusi i kongve të mira Shqipë. Kemë kong të mira, po atë diskutu, edhe për ketë kanktarve kemë kong të mira. Nuk isha me thonë që i kone e kanktar se nuk është rasisht në skenë. Po, kjo së shtem komerciale. E kënaqësia më e madhe është kur mrinë që... Kur mrinë... Kjo nuk është... Këto së në kënonë në është... Këto më dëshme këmëve është koncert. Po, nuk më dëshme këmëve është rami. A hengje? Së shkong a hengje me kjo është. Kjo shkong me plot dhimbje, plot dashuni, dhe kjo nuk është bo për shkak komerciales, është bo për shkak dashunis ndaj muzikës edhe kjo është sikur fëmija kur e i shëh lodrat, plët lodra, po e ka qëllimin të një lodrë, kur e arrinë me kapë qatë lodrë, o gëzimi baj malë, se si shëhet tjera, e kam ri. E unë qashtu e shonë në këtë raport me këtë kanë. Nuk ka gjë ma mirë, kur në fakt e the edhe vetë, kur kjo kongë, mu i me thonë lirisht që ka me mbetë, edhe ka me qeni kongë, e pa vdekshme ku edhe në bas 10 viteve, po e lëshove, dhe më tonë, prap ka me qenë tema e njej, dhe më tonë. Oshtë, i liri ka ditë mi prekë, për shamull tema, pa përkthejmë prap në vazhdimësi. Kujte në ole që kërcasin në të në cokake. Kjo kongë cilën kurt, edhe sot për shamull në përburgjet në Maqedoni, djemë tonë që i kemë atje, në për demonstrata, në për to, kjo është një farloj i hymni. Pa. Të burgozve tonë politike mënyrës tjetesës tonë, se na e kemë gërbetin, burgun, dhunën me veti, ku shkojmë, ku shkojmë, e kemë padosh, më dhime gjeneratet e reja që edhe gjeneratet e reja shala kursi pranë, nuk i kalujnë ato që i kemë kalu na, po i kanë kalu se ja ka kalu prindi, është dhimbja, pranë, po është kështu që do më tonë kjo është në kontinuitet, se unë gjithmonë kom posë kujdes në zgjedhjet e teksteve dhe të kongëve. Me gjithatë, na kem kongë limonadë, që i thëmë. Po. Është kongë verore edhe duhet me posë si kongë, sepse zdo në me vetë na të vujtë, të kajtë, të dojna pak edhe më gëzu, se kemë drejtë, edhe me boqeme, që drejta një unë eksistente. Edhe bileshuala ju shonë zëtë të gjithë në qefë. Po, shumë është me rëndësia me posë në kontinuitet një zhvillim kongëtari. A në dohet, dohet pak me... Dohet, dohet. Në nërë me fatë. Edhe në stop, zetë. Ka daxës. Zetë, të bëj pak edhe... Po, dohet. Shtu që... Kjo është pëtëm edhe fatë edhe... Edhe njerë për i flamderona shumë Emrushtaqit, produksorit një emra i cili pa përtes. Ka bo një punë
Më thonë, për këtë kongë, kjo kongë është gjeru para vitit 30. E ke mojt sekret. E ko mojt, thonë drejt, po. E ko mojt për arsye se është dosh me qenë kujdeshëm, se e kem bot një dërko qatë notë që kom kërkunu, pa një, pa dy kom kërkunu edhe këtë kongë. Pa. Mirë po, kër kom po që kjo është diçka tjetër, Në një ashtë, s'pi përzim, dorë dhe të mullë, s'pi përzim. Veri që ta është pak që tu, edhe mas ne, edhe me virusin, cili ti fanderuna shumë, se kom bashkëpun të urtash mo, cili është i papar që të në të vlasni të urë, edhe jemi marrë vesh edhe për aranjman, edhe për gjithë shka, për mas me mujtë muzika tekstin, as tekstin muzikën, për në posë një farë, balansi ku edhe o mrit. Me vetë suksesin e kongës, do me thonë ajo që i kemi menu, me fjallë tjera, këtë gjonat që bohen me pasion edhe, tu i analizu bohen ma mirë se ato shpejt. Po jo gjithë, mirë po kryesisht. Po. Kërë sikur ku e kishë një shtoftë mirë, po dole pak të moda. Po. E kishë shtoftë mirë, i ki 50 modele, teshave edhe tashtë, cilë me zgjedhë. Se shtofi është i mirë, modeli po akim nuk është me shtofit. Nuk është me shtofit. Kër e shkon shtofit, atërë... Shkoj që e kërëpse, lecë e muarë. Sinan, në e di që bisetën këna me përpëndu krejt me spotin, po dhe i sa të kam unë këtu, unë i kam edhe tri zarfa. Ofër vetës këtu. Edhe janë kryesisht... A bënd tri atë që shqiptarit. Qëre, ti një nën kemi përzgjedhë, po një nën kam e qene prapë se prapë e jemja. Kështu që prapë dy nën besin, po gjithë shka me ty. Gjithë shka me ty, cilën do. Okej, ma jepë, unë e hape. Pytje janë. Okej. Po pytje që të kanë bëjnë pikrisht me Sinanin. Sinani dhe. Tashtë që kjo është, dhe me thonë, shumë e mirë përshkak se mu... Jonë pytjet interesante, po e marrë shemë, konkret. Sinoni dhe Jani, shkuj. Vjen dhe me thonë, gjithë ka vjen. E se di që ka di. Dhurata. Qëfar është dhurata e fundit që ke bërë edhe për këndi ke bërë? Jani. Ato dhjet. Qëka i ke bërë? Po, a kemë pak një problem se shqytë qështë zëtë ishala me këtë thmite e botës, thmijet janë vetëmja qenje që përto pramon të ka përdojgët. Ka dash zoti për rritet shumë edhe do t'mja vle, së po me mja qëllu. Edhe është një, ja kime gjitë emnen eksplorer, thmi eksplorer se mas 2 minuta si interesant kur zhë, për 2 minuta është interesant mas 2 minuta. Shtu që këtë i blenë, shkëtë i blenë, edhe thashtë, Po, mas rodi kam ble, po, New York i kam mojt qka, ta shkur isha në Amerikë, edhe kam ble do të isha pak përverështu, pak ma. Okej. E dyta pyti është, Amerika apo Kosova, cila për qka vlen më shumë? A dhe që është dhe shpreja për McDonald'in, kretë flasin kesh, kretë shkojnë hojnë. Na, jemi, mas të pari mosha junë, Nëjse, unë jem pak ma gjatë në Amerikë, po mosha e nuk jetë duran kërë vetin. Po Kosovë është pjesë e pashmangshme e jonja, edhe lartë qoftë, krej që akom rrinë njëtë, e kom prej këti popë dhe temë këtu dhe prej këti venit, që tu i kemë edhe vorët, për që të venin bo dhe luftat, njerës të kanë dhonë njëtën, njerës edhe sot luftojnë për qështjen tonë në gjithë botë, në krejtë botë, në shqiptarët, krejtë trojeve luftojnë për Kosovën, që shumë mirë, në dhonë kjo është, deshte pa deshte jo është një pjesë e jotja, që se gjysa je Sinan, gjysa o Kosovë. Për mua, kështu. Okej. Amerikës... Prapo nuk ome mbetë vishtë Amerika. Okej. Biznesi tash është. Okej. Flitet për një biznes tuaj në Amerikë. Qëpar ka të rejë, Sinan? Andej. Kemi qëllë edhe një biznes tjetër në Amerikë. Unë kom dalë prej Chicago's, për mjetu 17 me mikun tem. Shemshim me Medin nga Kërqova, mikon tem, që e nxohim gjithë. Kem hapë edhe një restoran, dhe me thonë, kem një ide që në tarëmën kanë me qenë zingjiri i restoranove. Tito është ushqim Amerikanë, po i cili është vesh për mëngjes dhe për drejkë, ju do.
domnohon është për njerëz që punojnë aty. E kom, kom shku pak te dallas te republikant. Se un me bindje politike më republikan, si jam demokrat. Nuk jam me Clintonin, jam me Bushin gjithë. Hane dhere Bushin. Un e së drejt, që ashtu e kom menjen, si jam me ata, jam me këta. Okej. Kolegt, kur së ndëgjon vetën, kën pëlqen ta dëgjosh prej këngëtarëve? Nuk kom ne preferencë për arsye se cili do që është me një këngë të mirë, nuk e kom problem me ndëgju një këngë të mirë. Po, unë jem pak ma... Që është thoi? Ma old fashion school, thoi në Amerikanë. Unë kom që pak edhe këngë të pak ma të vjetrat këngëtarëve botënor, të hitet cilat evergreen, kur nuk desin. Dhe ajo është... Si të mas për uthime, se na që uthojmë gjatë na duhet. Po, na duhet. Por, sume, shto që këngëtar kem të mrekullushëm, pra po thëmë, ata që e ka një këngë mirë, nuk e kom, nuk kom në një preferencë. Ata që e ka këngë mirë, me shumë që. Okej. Okay. Sinoni, qëfar nuk e ke pyetur vetëm deri më sot? Një pyetje që nuk i ka gjetur përgjigje, a ekziston të ti? Se di lava është e krejt njerës, po unë për veti gjithmonë njëm në kërkim të vetës. Apo kutan, do më tonë, kushka është kërkimi vetë vetës? Njerë ju, mos mi po gjonat që i ke bo dhe t'ka dorë gabim me t'i prabi bërnë. Ka është kërkimi vetë vetës, dhe një farë mënyre është shumë e vërtet që nuk... Unë kom bo gabime, kom përsërit gabime. Dhe shumë është problem me gjithë atë pytjen për arsi se tu... Kom ka bu këtërë se u konë personi X kryesori për shkak të gabimit. Pa. Po dhe edhe një person tjetër, atë personet s'ku nalqen. Shtu si ta shkollë, shkollë paguhet, po shumë shkolla, na me të pagu shkolla. Sinan, prap me dëshirë, dhe me tonë janë edhe dy senet, ndoshta që dy par pytje, që tri par pytje në të mira, apo dy atë jonë që të lidhen. Jeta apo muzika? Dyja, dhe me tonë, jonë që kanë kuptim shumë të mirë. Tash nuk po e di, Abdin, a dhe unë probleme matë madhe e kom se cilën me përzgjellë tash këto momente për me t'i barash të rupë ytje, se dyja të më përgjallë, bërë një këse, një këse, më bërë. Shku në zisa. Okej. Pianisim me për muzik, me muzik. Kur i ke këndu vetës për pik qepit për veti kështo? A, ajo më dohë shpesh. Edhe më dohë është pak e pasfigushme. Edhe kur nuk e di pse. Për shemë më nërqim. Pa. Unës... Këmë thonë vetët, që e të po... O, së të thamë, që e këmë thonë vetët. Për shemë, masë që këmë baru, këmë knu 3 orë, 4, pa ndërprej, këmë hinë kërë, këmë vazhdo me knu. Që ka kjo punë? Dhe më kjo është që ajo, i falëndrojmë Zotit për dashunin edhe dëshiren që ma ka dhënë, për punën që e ka. Kjo është veç Zoti i madh din me prej asoj lodhes të më fut makinën me vazhdu me knu, aja është veç dashunin. Nuk ka kur gjë tjetër. Po ishë mës me pas dashunin për punën që e bënë, atëherë nuk ishe pas me qenë këtu. Ja, edhe tjetë e dinat, punë që me për rajqët. Okej, tash pedal të jeta. Vazhdoni në këtë frazë. Do të doja që në jetën time të kisha... Këtë fonton dëshira. Më përmish një akrejt. Shumë ka dëshira. Do të doja të kisha një qëtësi shpirtënore që... Rodë po dhe familia ime të ketë një rahati, por në nuk jem të rahat sepse nuk jem në Kosovë rahat. Alo, kjo është diçka, njeri më sa me moshë që shkona nej, lujë për rahatin për familjen, për tritë, për një pa mesa, i lorë zotit, gjithë dhe ju lorë zotit. Edhe kjo një farë kërkese e mbranshme dikur e gërshetume me frikë për shkak pupët i balkonit që më pupët qëditëshme edhe pak problem me pasë. Se në momenti që sigurohet shëndetësia, shkollimi mirë, adekuat, që është duhet. Qaj është mbi gjitha se na kemi kalu moshën, me kemi kalu moshën me zë mosha që i tojnë, po të ashtu në do të me mëndu
Amerikanët kur dolin zgjedhin flasin për stërnipat. Na dolin zgjedhin flasin për vete dhe fillojnë jetën na jem. S'ka filluar jeta për teje. Problemi është duhet me menu për Janin. Për Donën. Për krejt Janat e Kosovës, për krejt fëmijët e mrekullueshëm që i ka thënë Zoti, fëmijë të mrekullueshëm. Unë shpesh i kshyri disa vizione me fëmijë. Sepse ata janë sinqert, janë të paprisht këta. Ata nuk dinë me rreta, që ka menon e thotë. Kjo është dëshira, me mujt me pas një rahati politike, po zdi gjitha, për me mujt me u këthy njerës punës dhe vetë mës me menu une kush është koalicion. Si dëna me menu në për koalicion? Ta. Si unë dëna me menu për jetën tem. Ka shtetet e zhvillu me njerës e zhvillu, nuk e njohi kryetarin e botës, se njohi kryeministrën, ai që mirët me politikë, leta mërë një vetën, edhe leta mërë përgjithësit. Po jo me dalë këto me qitë mishiqat, përshamë që jesë mishiqat, shumë i këptu. Të të mishiqit trunin. Definitivisht, edhe me punu ma shumë. Me punu ma shumë, që kjo është jeta. Ta është unë e kom frikë me lonë jetin, me lonë edhe pjesën tjetër tjetës në kalkulim të dikuj tjetër. Pa. Se me lonë në kalkulim, për meni me emna politike, kërkujt. Është torpë në që se smenojnë për shmite vetë. Po fëmija vetë janë fëmija Kosovës, janë djali vetë dhe djali qika vetë. Jo, janë të Kosovës. Janë të Kosovës, janë të Kosovës. Këto e problemi. Okej. Muzika. Ma mje. Ma dalim. Ma le. Muzika. Kënga që do t'i kushtoj e vetës, qëfar titulli do duhej të kishte? Bolmo. Jo, se me ndaj kohë. Jo, a di qysh, në fakt, dhe një farë mënyre, aty prapi të kërë ati Iliri Beroni, krejtë mrapsh është një ndërkohën ku përfshihet jeta e njerëzve të natës, edhe të artit. Njerëzve të artit janë kryesisht njerëzve të natës, përshka këse është puna ju në e marrume për shëmbrami, njerëzve ullë para televizionit, relax, kam kry punë, mbrame potit. Së më shumë pasi me qenë televiziv të shikum në ora 10, ditës. Ta. Së nuk ka regula. Do me dohë kjo është... Problem, lëm... Nuk e di... Së pëdi mu shprej. Për me mujt me arrit... Me thonë diçka për vetën... Për një periud të gjatë... Shumë gjona mund me shti. Ta. Shumë... Peripeti, të më thonë, na kemë posë fatin të mire, të fatin e keshë, kemë gjerate luftës e pas luftës, kemë po gjonët. Mësën e aty hinë edhe jetë ajote me raporti me familjen, raporti me përdiqëmënim, transformimi njerëzve. Aty në është mirë me bo një kongë për transformim të njerëzve. Njeri ju që s'ka posë bukë me hongër, sot i këtë gjomët e zi, dhe silët për me njeri zi. I rrunë krytë, si që ka bënë, nuk me përtu. Këto njërin që i ke gjoftë, në njëhemi. Unë jëmë, bisedim me shokët e mi, për gjysës këto sove si në gjohë, gjysës e pejës ja di jam në bjanëve, familjet. Këta silën, sikur jënë gjyshka, për zotin pa ma thjesht silën, Merkel ka se do tonë, sajtë. Nuk ka, apo këtone, kretë kjo pjesë e jetës. Ta, definitivisht. Po dalë të jeta, po dalë të jeta edhe po dalë pikrish të një tim të një sandë më tonë që unë e kisha këtu edhe e përmende e teba ma herë ti, me start të emisionit. Të bëhësh gjysh, qëfar kuptimi i ka dhenë jetës tënde? Do me dohë këto, kjo është kërejt njerëzit që në bërë gjysha, ju kanë thonë këtyne të tjerve, o se dinë ti ku ndje njipje dhe me sa që ka bohë. Ti kjo thonë që apo zotë kjo njeri. Edhe ty po të më dhe kredje. Ajo është një dashuri speciale, që mëse lorë zotë i konë pa njipa pa me sa, ajo është një diçka, bile është edhe, nështë edhe zotë e ka rështu që është mirë jetën për mësë mu bo jetë edhe monotone. Se vjen një diçka një angel i ri. Edhe të ndrënë, të bënë fëmi se të dush me shku si mas kërkesa të ati. Pa, dhe përkesa. Edhe shko njëse të këtë drejtim, këthejet këto, shko në kërë, të dush me shku. Edhe dush me shku. I mbika hojsh, mbika hojsh. Baron ma bërë. E merë atë lojë, se merë këtë lojë, të shko mas ti, të një farë formë e bosh, fëmi për shka, qasë dashunie madhe, është ashtë që ti i nënështrohesh dëshirave,
di Angel që sa ka ardhë këtë botë dhe sillet mënyrën më të pastër të mundshëm për arsye se është në kërkesë të jetës. Ai kërkon jetën atë gjithçka. Këtë janë gjona të reja për to. Edhe ti ti edhe njerë i shion. A beson që dhe mëson diçka dhe pitë një? Po, po. Besom që mëson dhe mu? Unë pëtëm për djallit motrës. I mësova që shkejt film a zis atimor me hina i pet që unë nuk e di a i pedin ma mirë se a i të Baby TV, trang, pës të shim. Edhe krejt. Ma e porta se na që për e të regoj kështë publikisht e pundi dhe më thonë që isha mbej, shkova gjatë ditë dhe më thonë më krizon gjumi. E pup, edhe përshra dhe më thonë që o për vetës dhe më thonë ka i dikur shtrat edhe në anën tjetër një zhumë, një muzikë, me një të bebë, apë të mive, vlupë edhe për qedisit. Ta a i da e të ditën e gatë vishë po plehë. Ka vinë shoshni? A bu këtën të ditër e gatë vishë po plehë, dhe me këtë qute. Si i vinë shoshni e përta. Dhe vini të vishë... është poster të është, s'ka sem në poster. Dy të muzikës edhe po e përfundoj me pyetje. Në qëfar nivelli ka arritur muzika sot? Është më mirë apo më ketë se kur këndoj babi pëse bre në gosësh? A, dhe qysh, Levi, muzika në fakt nuk gjithmoni përshtatet kohës. Edhe varet sa është njeriu me kohë. Këtë problemi aty. Unë do me thonë që se kim pas nevoj me stimulu njerëz, me shku në luft, se njerëz nuk e kemi zbulu në këtë punë. Pa. Për mu është popull isha e Gjermantë. Popull i Gjermantë i kanë komponimet të mrekullushme për luftat, i kanë bërë 3-4 luftat në botënore, dhe më thonë është stimulime, sepse muzika ka aftësinë e tillë, është e marrume për stimulim shpirtënor, social, për të krejt, mënyrën e jetës e përshku në nota, dhe është i vetëmi alfabet në botë 7 nota, si kinezi, si gjermoni, si shqiptari, krejt njëjtja. Në më thonë, kjo është mbi gjitha që e bën njeriun me kuptu kohën edhe në rast që ka fat me këndu për kohën. Sa i përket, për shumë të është ka hip-hopi, R&B-a, këtë ato. Këtë problemi kërësër është, unë e prapë për thëmë për ciki që këtu. Bagazhi, vjerë keqë që duna nështë ati ku shka mu prejkë. Unë e vjem, unë po garantoj që tu, pe disa këngëtarëve, edhe këngëtarë, të marim një orkestrë që tu, edhe i fusim orkestrën. Edhe me qka dush për lidhëm që se kongën e vetë, cilën i ka klikimet 20 milion. Sa të sush me në atësi. Kongën e vetë që se kënën mirë pas një gabim, unë për epi qka dush. Kongën e vetë. Life. Po, po, life, life. Po, flasim life. Të vetën, e cila e ka 20 milion klikime. Dil, orkestra, urnak në. Këtë ka problemi. Kjo së është, unë së me i kuptu, qysh se do kongën e vetë. Që ta shumë malë shumë një kongën bat shpinës, dhe kënat një shka. Kjo është, kjo është koha. Qysh se kanë pikën e dëshirës njëherë një kongën dhe vetën, mega hit, me bo live dikone, se kom ni. Se kom ni, qysh se ka një pikë dëshire. Qysh qëfar punë është, e? Kongë tonë e s'po flasim për kongë tjerëve. Mune për ti, që në për këto që apë dalin, që apë dhjim, për tali, që për tali, dalin, flasin, për diqka, për qëfar satelita, nuk di ku e në të lidhë, qëfar sateliti është e, për se rëzjush po, ku e lidhë, që kongën tale që i ki 20 milion klikime, 20 milion, dilë këndo ma live që tu, tonën jo tjetërit, për sërit si pavagal për sërit, për që to është koha, a është koha e muzikë, është koha rëbis, hip-hop, rock, shka dush? Rock e ka një njërë që s'mush me rajt, rock dush me doni me këtë life. Edhe rockerat janë okej për buzë, në gjithë mrena t'i kun jem rocker në shpirt, shumë mrena jem rock. Po, këta, qka kjo punë, s'të me mujtë me ditë me po. Një herë që, të prapë për thëmë, kjo është ajo që po e shfrytëzojnë japonesët, janë t'i zhvillimin teknike. Qa këshin po, mësë me posë popull të meqët si japonesët me i zhvillu. Studiot, edhe problemet, tjera. Ti qa këshin bodi sa kanktar? E kanktare! Sa marrë është. Okej. Sina, tash e fundit, po e bëj pyetjen e fundit. Keni gjitha ta atë numër të madhë, dhe më tonë, fansave. Keni mendu në njëre se qëfar ju bën kaq veçantë? Edhe mi rezistu viteve.
Absolutisht është bashkëpunimi shpirtënor, është që lidhja mes te edhe publikës. Na knejt, mos bëhemi tash, krejt kënojmë për pare, krejt, në punë shkam për pare, dhe kur thotë dikush, a ju po merë një pare, po marim na pare, shumë e vërtet, po po krymë një punë. Edhe profesion jonë është i tilë që na nuk të marim e punë shkesë të këtë. Kjo është dëshirë shkën e blenë biletë, shkën e muzikë, ma dhe mua beti. E zgjedhë, kjo është zgjedhje, e zgjedhje të kanë këtorë. Qka po ankohesh? Apo kuptën, në kuptimin e... Pa, pa, pa. Kjo është punë. Po, pse? Gjithë shka unë e prapë përsërish, ku të shkoj e përsërish? Që e kam erë që atje që jeshtë të full që ta është me konë në mësë me konë i sinqirë në këtë moment, a i tjetëri atje që e shë inteligentë dhe të eke. Pa e din që mu më kanë po me njerës, e tuk nuk ka tri orë pa ndërpëve, sepse kur ta marë mikrofoni lapë, betohem në zëtë, nuk menoj për pare, menoj veç për qatë sekundë, qatë moment kongën, ose a mi a dhonë një zbukurim tjetër që si akumë dhonë dje. Që aty është krejt ajo që unë mendoj që o transformu. Edhe është që ajo connection që i thojnë mes me edhe publikut. Se krejt mi rajt, mikrofoni, kamera, publikës rajt. Nuk është mi rajt. Definitivisht. Ato e takë që thot, sikur është një trener, zikur më gjithë në futbolit, me konë dush me bo trening. Ta me murin është mas mire, se jam shën topit murit. Qysht jam shën murit a këthen. Kjo qështë është. Dhe më dhënë murit është në shërbim tonin. E ti ta qështë qysht jam shën topit, qështë të këthen. Kjo është qëmë herë. Sinan, i doshër i shala të punon shneta gjithmonë, e të prinë e mbara, përshkak që shneta është primare, përshkak që kur të ki shnetën, i ki gjitha. Absolutisht. E kështu që të prift e mbara, edhe i shala nuk ndalë është asë njëhere, vazhdojmë në asilë projektet reja, projektet mira, projektet bukura, e është ma te për projekte cilat jesin si vull. Lab, na ty kretë gjojmë si punëtor. Puna është garantës e shëndetit, besëmni. Kur të punën nuk lodhësh, është gabim. Bile, bile, për me pushu du shumë lodhë, thekë në mama. Shtu që unë amë gjojmë ty si punëtor, edhe unë e ty të rej shumë sukses, që nuk e diskutojmë atë punë, edhe po më pëlqenë shumë atmosfera në grahtë. Ta marë mund që me qitë ka një gotë venë edhe me tje grabë marë. Falderit shumë. Që do në përfundë dhe një venë për taj që. Shumë falderit, ja. Shumë falderit për ftesën, ishte e knatësi, edhe me ty e kam shumë aletë se përdu mu po vjen keqë disa nuk ka mundësi disa kërkesa për këto intervistat. Veç për me kur s'ki që ka me thonë, qka du të me do në gazetë gjithë do ditë, që se s'ki që ka thu. A me do në me thonë, ju duo? Jo a zemë, da. Unë kisha knacin, definitivisht kisha knacin që t'pata, edukta kur ki që ka me folje dhe edhe kura që ma tjepër edhe ki projekte dhe ki prurit të reja. Unë e di, mi që jemi shumë ka herë, e di që ka është dhe me tonë puna dhe vullneti edhe dashuria për punën në përkongën. Shpesh herë, për ju thëm edhe shushikuesve që ka pasën në rastet tila, dhe me tonë edhe momente tila, ku kemi qenë me mujtë të tëra, kemi qenë një vend, edhe kemi bo muzikë ndështëta natë për natë, si nari ka këndu, edhe unë kërë kam pasë pjesën time, ka ndodhë, ka orë momente kërë si nani të tëtë, dhe gjëmë, ati tjetit, ati tjetit, ati tjetit, kërë kapë mikrofonin labi ndorë, dje që është e labit, se skena është e shajt edhe është e tina. E labit është, kështu që Sinani është aji cili ja dim vleftën shumë të madhe skenës edhe gjithmonë u mundu gjithmonë që maksimumin e vetë me japë për ata cilët faktikisht edhe sëtë e kësaj dite e mbajnë edhe e dojnë e që e respektojnë. Falderi labë, shumë falderi. Gjithë këtë mua betë, unë për e thëmë që e përmbyllim bashkë me kongën. Inshallah si shkojnë lëtë, asë ju basë neve këtu, përshkak se është djele, është pak me relaksuse, po mbi gjitha edhe njere falimderit Idir Beranit, falimderit virusit, po në anën tjetër nuk ishtë qenë ndoshta e gjitha e kompletume, po mështë ta kishtë këmdu si mamë Vasalev. E ndjekim kongën, e ndëgjojmë kongën, spari, e pasaj shikojmë videoklipin, e pasaj këthejmë edhe në anën tjetër studio bashkë me Elinini.